Parashikimi i motit në RTSH. Të nderuar shikues të Radio Televizioni Shqiptar, për shëndetje, unë jam me përditësimin e motit duke analizuar atmosferën në nivel europian. Shtjella ciklonike po zhvendoset drejt të Ballkanit juglindor, duke zvendosur me anticiklonin Azoreve, ku pritet të përfshijë rajonet tona në fillimin e javës, duke rikthyer temperatura normale. Por vendi ynë u dominua nga kthjellime dhe brandësira, të cilat në zonat malore u pasuan nga rreshtje shiu të pakta. Në mbrëmje do të kemi përmirësim të motit edhe në zonat malore. Temperaturat pësuan rënje në të dyja vlerat. Në zonat malore 13-21, zona ulët 15-30 grad, në Bregdet 18 maksimumi 30 grad Celsius. Kosova për ditën e diel, moti do të jetë me diel dhe brandësira mesatare. Temperatura do të luhatë 11-16 grad në mëngjes, gjatë ditës do të jenë me rritje 24, maksimumi 27 grad. Për 24 orët në vijim në vendin ton do të kemi hyrje në masa vajrore të qëndrueshme. Moti do tjetë me diel në zonën perëndimore dhe vranësira të pakta në zonat malore. Era do tjetë me intensitet me shpejtësim mbi 15 meter për sekund dhe dallgëzim të forcës 5 në detet Adriatik dhe në detin Jon. Temperatura do tjetë me rritje në mesdit. Si do tjetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat bashkë, ndajemi këtu duke ju lënë në shoqërin të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.